Faza e dytë e punimeve për ndërtimin e shëtitores së lungomares në Vlorë tashmë ka nisur. Pas mbushjes së vijës bregdetare me rër, ka filluar puna për ndërtimin e një prite mbrojtse me beton që do të mbrojë vijën rranore nga gryerja që shkakton ujdetit. Puna ecën me ritme të shpejta, ndërsa drejtuesit e kompanisë greke të kontraktuar për këtë fazë të punimeve pohojnë se problem mbetet çështja e dëmtimit të rrjetit të tubacioneve të ujit, gjë që është e pashmangshme. Ata sqarojnë se po bashkëpunojnë ngushtë me Bashkinë e Vlorës për t'i dhënë zgjidhje sa më të shpejtë këtij ngërçi me dëmet minimale. Operatorët turistik ndërkohë shprehen se përfundimi me sukses i projektit të lungomares do të ketë një impakt pozitiv në rritjen e numrit të vizitorëve në këtë qytet. Është diçka që ne po e presim, kemi dhënë okay për ndërtimin e kësaj shëtitore, sepse është gjithë ky qytet i Vlorës që fillon nga Aurikumi edhe deri në Novosel, është vetmi vend ku turistët huaj mund të shëtisin sepse mungojnë të gjitha shëtitoret e tjera, nuk kemi shëtitore me tortuare, me ndriçime, apo rrugë ku turistët mund të kalojnë bazet e tyre. Punimet për lungomarin u ndërprerën për shkak të sezonit turistik.